Usha Vance, bashkëshortja e zëvendës presidentit amerikan J.D. Vance do të udhtojë për në Grenland këtë javë, ndërsa presidenti Donald Trump nuk heq dorë nga ideja e aneksimit nga SBA të territorit strategjik gjysmë autonom danez. Vance do të vizitojë Grenlandën të enjten me një delegacion amerikan që do të ndalet në vendet historike për të mësuar rreth trashëgimisë së territorit dhe për të marrë pjesë në garën kombëtare të qenëve, tha Shtëpia e Bardhë në një deklaratë për shtyp. Delegacioni do të kthehet në SBA më 29 mars. Ndërkohë, këshilltari për sigurinë kombëtare të Shtëpisë së Bardhë, Mike Waltz, dhe sekretari i energjisë Chris Wright do të udhtojnë gjithashtu për në Grenland duke vizituar një bazë ushtarake amerikane atje, tha një zyrtar amerikan. Trump e ka bërë aneksimin e Grenlandës nga SBA, një pikë kryesore në agjendën e tij që prej marrjes së detyrës për herë të dytë më 20 janar dhe ka thënë se ishulli do të bëhet pjesë e SBA-s në një mënyrë apo në një tjetër. Duke folur të dielën, kryeministri i Grenlandës Mute Egede thanë se vizita e Waltz është një provokim. Ai është këshilltari më i afërt i Trump dhe vetëm prania e tij në Grenland sigurisht që do t'i bëjë amerikanët të besojnë në misionin e Trumpit dhe presioni do të rritet pas kësaj vizite, tha ai. Vendodhja strategjike e Grenlandës dhe burimet e pasura minerale të saj mund të jenë të leverdisshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishulli shtrihet përgjatë rrugës më të shkurtër nga Evropa në Amerikën e Veriut. Jetike kjo për sistemin e paralajmërimit të raketeve balistike amerikane. Qeveritë e Grenlandës dhe Danimarkës kanë shprehur kundërshtime ndaj pretendimeve të Trumpit.